السلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى من سنته اتبع وبهديه اهتدى إلى يوم الدين وبعد. الله سبحانه وتعالى افالندرم واشتو بريتين ديم ذا فاليا كركم صلواتت سلامت فرشندتيت متميرة krijesës më të mirë, më të dashur të Allahu Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ja dërgojmë, po ashtu shokëve të tij, familjes së tij të pastërt dhe të sinqert, dhe atyre që e ndoqën dhe e ndjekin rrugën e tij, sunetin e tij deri në ditën e fundit. Kësaj radhe nuk do ta zgjati unë për shembull shumë, veç disa fjalë me shprehje gëzim, lumturi që një vllau jon, një hoxh i nderuar Muhammed Fazliu nga Kosova është një prej atyre, dhe me thonë, thirësve, duatve që thirin në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, po ashtu edhe një organizator për mësim besimin në për xhamia e kështu me radhë. Allahu Gjeleshanu në Kur'an thot: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min al muslimin. Ska dishim se fjal më të mira janë ato fjal të ati personi i cili thret në rrugën e Allahu Gjeleshanu. Këto janë fjalet më të mira. Allahu ka vërtetu se këto janë fjalët më të mira, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi. Por Allahu ka tregu këtu edhe një kusht tjetër, wa amila salihan. Edhe ai i cili thret në rrugt Allahu xhelleshanu, vepron ai pari vepra të mira. E pastaj u tregon të tjerëve, unë i veproj këto vepra, e ndjek këtë rrugë për arsye se unë jam prej besimtarëve. Prandaj elhamdulillah Allahu xhelleshanu na ka mundsu sonte që me ndëgju dhe me përfitu prej hoxhës tonë të ndëruar. Letë urdhon hoxha dhe inshallah Allahu Gjeleshanu është përbleft. Eudhu billahi min e shejtanu rajim, bismillahi rrahman rrahim, elhamdullahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa salatu wa salamu ala sejidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmain. Falemderime dhe lavdrime tona i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala, atë falemderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Kauzon Allahu Gjeleshanuhu në rrugë të drejtë s'ka kusht që mposht atë njeri, dhe këllë në humbje pas që me vetë dëshirë në tia i njeri përcaktohet për humbje s'ka kusht që uzon. Dëshmojmë, deklarojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është rab dhe i dërguar i ti pas që adhe më shira Allahut që humbi të, mbi familën e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar, ju përshëndesim me përshëndetjen islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vjen sahabit e pejgamberit alayhis salam dhe i thotë: ja Rasul Allah, thotë, ju po dini me lut Allahun, thotë, gjatë. Thotë, ato lutjet e juaja janë shumë gjata. Thotë, po unë nuk po di me lut. Si kurse ju që pëllut një Allahën, a ka mundësi më më mësu dhe doa dhe lutje qëfare ju pëllut një Allahën? Dërsa për nga mërë arisëram e pytë këtë sahabi, thët, për ti që ka din me lutë Allahën? Thët, i di dy gjana, veç, kur gjama ma shumë. Thët, cilat janë ato? Thët, e lutë i Allahën, o zëtë, më mbëm për i banorëve të gjenetit dhe më lërgëm për i zjermit gjenemit. Ndërsa për nga mërë e sëram ja këthen këti sahabiz dhe i thët, krejta të fjallë që na pej ranisëm, pej rënditëm e që pelutëm Allahën që për ty për dukën gjata, si ilën rrës që aty në dy fjallëve tua. Edhe na nuk do të themi diçka përveç asaj që ka thonë hoxha juaj maherët, dhe do të silëm rrës që asajna, jo diçka tre që do të bijim, sepse kjo din është i njëjtë.
dhe më nuk dalën. Ose për ndryshe si që ka pas ndi sahabipi nga meta Isran Hasan ibn Thabit, e shkon poet dhe ka thur vargje poezis, edhe një dit i thot për nga meri të Isran, ja Rasul Allah, thot të mjep leje, thot që të shkoj dhe të shtyhem, thot me qafirat pa besimtart. I thot për nga meri të Isran, thot në regull, thot së është problem, thot po me veti po të adhothot e Bubekrin, thot se ti mundullë sharën dikun, dërsaj që të përmirësën, thot është e Bubekrin. Edhe une nëse diku ga bëj huzi në kam afer, këtu na përmirësën me amën të Allahit. Allah në Kurën thot, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum, wa gjennetin ardu hassamawat, wal ard, u iddet lil muttëkhin. Allah në thretën diçka që është e madhe, Allah në thretën diçka që ka vlerë, Allah në thretën pun të mira, Allah në thretën pun të hajrit. Allah në ka ndalu disa gjana që duhet gjithsesi njeriu më të larguhet prej tyne, po në ka thirën disa gjana që gjithsesi njeri ose njeri duhet gjinët në të. Dërsa Allah në bën një thirjet për gjithshme. Nuk e ka dalu as vequ, as hoxhën, as haxhin, as profesorin, as doktorin, as bujkun, as atë thjeshtin, as atë ngriturin, as atë dishmin. Të gjithi ka thirë Allah, dërsa thirje tina është e për gjithshme. Ku Allah në thret të gjithve dhe thot, wasa ri'u, dhe më ngutuni. Dërsa më të ja në cilin Allah në thret, thot ngutuni tek mbëshira Allah të gjenetet e tina, që gjërësia të ju në është sa, të ka dhe qili. Se do të flasëm për një njeri cili ka bo gara në punë të mira. Të gjithë sa abite për nga mërë të risëramin kanë të eduku masisoj që kanë garu në punë të mira. Dërsa është e jona që gjithë se si dhe na të garojmë në punë të mira në ato që na ka thirë Allah dhe në ato që na ka nëzit vetë për nga mërë i unë Muhammed a.s. që të garojmë dhe që të jarrim ato që Allah o tjeti knaqën në këtë dënja. Sepse sa dhe që kërkojmë në knaqësine dikuj tjetër nëse humbëm knaqësine Allah o të nuk ja kemi arrit që limin. Dërsa është dënjoni i cili e kërkën knaqësin dashninë Allah o të i tili do të ketë dashninë dhe knaqësine njerëzve. Sepse kësisoj ka thonë për nga meri unë Muhammed dhe Isram, dërsa fjale ati është e vërtet dhe hak nuk ndryshan. Do të flasëm për një njeri i jashtë zakonshëm, ju si njerëzit e zakonshëm që janë kam. Do të flasëm për një njeri i cili krejt jetën e tia ka kushtua Allahut fuqiplot. Krejt pasunin e tina e ka dhonë për hitë Allahut. Krejt kohën ja ka kushtua Allahut. Krejt familën e tina e kalonën disponim për ngritin e fjales të Allahot. Për një njeri cili ka qeni përgzu me gjenet që të gjithë ndështë e dimi. Njeri ju maj si në qertën si përfaqën e tokës. Cilën e ka cilësu vetë për nga merë arisëram, a e shoku i tina i djath që vazhdimisht ka qeni djath, sepse gjithërë shkon pranë krahët për nga merë arisëram, a e shtë Ebu Bekri radiallahu anhu. Allahu ka që garantë së prej qilët shtatë të këpë nga mërë a.s. se Allahu është i knasjen me këtë njeri. Një ditë Gjibril në a.s. e qënë Allahu të për nga mërë a.s. dhe i thëtë, ja Rasul Allah, thëtë kije selam thëtë prej Allahut, që i selam thëtë vlau tënë e Bubekrit, dhe thuj ati që Allahu është i knasjen me ty dhe e bën një kërkes Allahu për një njeri të fjeshtë. Kërkes e Allah të edini qëfarë është, që asë një pej për nga mërëve, 124.000 për nga mërë që Allah i ka dërguë nësi për faqën e tokës, kësë forme, nuk i ka ofru ofert, në gjejshëm si kurse i ka ofru ofert, e Bubekrit. A di qëfarë ofert është? Unë jam i knaqën me ty, po të ja po knaqësh me muë. Dhe ma unë njëri, një kryes e thjesht, asë një pejpe nga mërëve të Allahot nuk i ka arë në kësë forme oferta prej anës të Allahot. Ndërsa e Bubekrit pe i qënë selam Allahu për mes Gjibrilit, are i seram dhe pe i thot, bëni selam këti shoku tënë dhe thuj se Allahu është i knasjen me ty, po të ja po knasjesh me muë. I përgzu me gjenet, po kjo nuk e ka bo që murrit pe i mendjes e Bubekrin, po kjo e ka bo që ma shumë është tu dhe mon të akvalaku dhe vëtshmëri e tina, të Allahu fuqiplot. Do më një fjale madhe për ta. Ju rasisht i ka përmenë Allahu sabitë për nga mërë të risëram kërën. Kuntum khajrë ummetin u khrijët linës të emurune bil ma'arufi vë të nëhëvne anil munker vë të uminune billah. Këtë ajetë Allahu ka zbritën për gjësi për muslimant.
Po komentatorët e Kuranit kur e komentojnë thojnë kjo ka zbrit pikrisht domon për sahabit e pejgamberit alayhis salam ku flet Allahu ku thot ju jeni thot mesi më i mirë që kemi nxjerr ose populli më i mirë që kemi nxjerr an mesin e njerëzve sepse thot urnoni për të mirë dhe ndaloni prej të keqes dhe e besoni Allahun fuqiplot. Kjo ka zbrit për sahabët e pejgamberit alayhis salam. Jo rasisht Allah përmen prap në surën tjetër ku thot radiallahu anhum o radu an dhe mund formën forme e parë nëse shiquhet kjo ajet është do me thëns për arsui se aj që ledzën dhe meditën se faktikisht na duhet të ledzojmë ajetet e Koranit dhe të meditojmë rëthtyjnë jo vetëm të ledzojmë dhe të kapërcim kohës e të kalojm kohës sa më shpejt, po t'i lexojmë dhe të meditojmë dhe të nxjerrim prej tyre përfitimet që na duhen në jetën tonë. Po thot Allahu radiyallahu anhum wa radu an. Allahu s'pari u kënaq me ta dhe ata masanena janë kënaq me Allahun. Kësaj për kthehet ajeti i Kuranit. Domthon Allahu dashninë dhe kënaqësinë e tina ja u ka paraqit sahabive të pejgamberit alayhis salam para se ata me paraqit para Allahut fuqiplot. Kësisoj për nga mejërit a.s. Për i qënë Gjibrili a.s. Selam për e anës të Allahot për një njeri me mishë me shpirë gjeshëm si kurse njerëzit tirë për e ka pas një epitet madhë veçan për njerëzve tirë shoku i ngushti për nga mejërit tonë Muhammed a.s. Kër një dit për nga mejërit a.s. Për i pyët sahabit e tina dhe gjithë njani një farforme për i shfaqja të kërkesat e tina dhe dëshirat e ti që i ka njetë. Në mesin e ty në ka qenë Ebu Bekri, Omer, Othmani, Aliu, Ebu Dherli, edhe disa sahabi tjirë për nga mberi të Risiram. Dërsa kur për i vjen radha Ebu Bekri të radiallan hupe i thët, qëfar dëshira shkijet në këtë dynja? E dini qëfar e jenë konë dëshirat Ebu Bekri të radiallan hu që ja paracet për nga mberi të Risiram? Thët jarë së ullë Allah të tri dëshira hëti kam krejt njëtën time. Thët e para që të qëndrej me ty. E dyta që të shiqej thotë në ftyrën tane dhe e treta që të ndihmoj ty me gjithë ato që Allahu mua më ka dhënë në posedim në këtë dynja. Këto ka qenë tri dëshirat e Ebu Bekrit radiallahu anhu që i ka pasë në kësaj dynjaje. Çfarë dëshira shkemi na? Çfarë çefe shkemi na? Çfarë prekupime shkemi na? Çfarë ambicie shkemi na? Ndoshta nuk janë ambicie dhe prekupime dhe dëshira dhe çefe që janë ndërnitat Allahut, por ndoshta janë larg rrugës Allahut fuqiplot. Për ata Ebu Bekri radiallahu anhu i përgëzuam me gjenet. Allahu pe i qenë garant që ti do t'jesh pe i gjenet live. Po kjo nuk e ka bo. Kjo e ka bo Ebu Bekrin që edhe ma shumë t'i friguhet Allahut. Allahu ka përmenë Kuran Ebu Bekrin të gjithë edhimi, hijretin që e bëm pe nga mejra risiran. Për ata e zgjallëm që t'flasëm lidhje me këtë njeri. Për një personalitet dhe mund t'jash zakënëshëm, dhe të flitet derin ditën e kiametet për ta, sepse i vetmi që është kanë maj mirin si përfaqen e tokës, mas dekës për nga merit arisiram është kanë kë. I vetmi me njëherë mas për nga merit arisiram që ju ka frigua Allahot mas shumëti, mas dekës për nga merit arisiram është kanë e bubekri. I vetmi që mas dekës për nga merit arisiram nuk ka pas sinceritet mat pëllot në Allahun se sa vetë e bubekri. Dhe mund flitet, dhe të flitet për ta, për arsye se na kam sufi nga mejrë a.s. që të kapëm për sunetin e tina dhe për sunetin e hulefar rashidinve dhe mon e bubekrit të mejrit othmanit dhe aliut. Për ata kë kjo kërkes ose kjo lutje për nga mejrit a.s. që të kapëm për sunetin e tina dhe njëjtë në kohë që t'i pasojmë dhe mon sahabit e tina ështar hadithi tjetër i për nga mejrit a.s. edhe pse kategoria këti hadithin dështa ka që aflitet për ta kur ka hanë sahabit e mi jenë si kurse yje dhe më hanë në qilë, për këtë dhe që i kapni, dhe të lëzoheni. Për këtë dhe që i kapni, dhe të lëzoheni, ndërsa kjo është kam pe i sahabive të parë, të për nga meri të Arisiram, i cili pa hezitime pra në islamin, kërja parashiti për nga meri të Arisiram. Ali radiallahu anhu një 11 vjetë, thuhet para se me i bonë një 11 vjetë e ka pranu islamin. Po ka pas një hri ma shumë, edhe i ri, po me ndje pret, ka qenë vizionari madh Ali radiallahu anhu. Kërja paraset për nga mërë a.s. islamin, Aliju thot ja Rasul Allah, ja Muhammed, thot më duhet më menu një kohë, deri sa të adho përgjizjen, për më pranimin e islamit, dërsa kër i afrohet Ebu Bekrit, Ebu Bekri nuk ja bën as dy fjallë për nga mërë a.s. edhe pranën islamin me një herë, se ka qenë shëqërus edhe para islamit me për nga mërë a.s. dhe ka qenë shëqërus i për nga mërë a.s. edhe gjatë jetës tina, deri sa e ka përcil për nga merin tonë Muhammed në risiram në botën tjetër. Pra ta kjo njeri dhe më honë ka qeni madhë, sepse njerës dhe mlej ashtu që shtot i bëntejmije prokupohen me gjanat mlaja.
Ndërsa njerëz dhe vegjil të të marën me imësina dhe gjonat vogla. Ndërsa kuj ka qenë njëri madh, i jash zakënshëm, i madh ka qenë sparit e Allahu, dhe zdyti është i madh në mesin tonë si musliman, që duhet të ndijekëm do monë mësimet e tina. Allah ka përmenë në Koran, është përmenë sënet për nga merit të rejseram. Gjithë sakrifica mundi i tina për din të Allahut, e ka bodë monë që tjeti dalum dhe i madh. Ebu Bekri radiallahu anhu, njeri ju maj butë, për nga fizionomia, edhe pse trupin, thuhet ka qenë shumë i thatë, i nhalëshëm për nga Ebu Bekri, sa që ajo gjelabia se thëvë, ose ajo këmisha e gjati ka shkue, do mon zhagë qeq, që është kanë do mon i shkurt, edhe i dëbë të i thatë, Ebu Bekri radhiyallahu anhu, po imon në ka pas kodër, imon në ka pas kodër, sepse Allah nuk në shqyqen se që fare dukemi, Ashtar në hadith për nga mirë të risiram, ku thët, inë Allah la jëndhuru ila suarikum, wala ila ejtësamikum, wala kinë Allah jëndhuru ila kulubikum wa amalikum, thët me dëvërtet, Allah nuk është që në fizionomit e juaja se që është dokë një të bukur, të jeshëm të bardhë, apo të gjatë, apo të shkurt, apo qëfare të dokeni. Thët Allah ja është që në thët zemrat, thët dhe veprat e juaja. Ndërsa këtu dyja i ka pasë Ebu Bekri, për sinceritetin e ti ka folë vetë Allah dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ndërsa për veprat e ti ka pasë sahabit tjerë, se qka ka bo kjo njeri dhe qka ka veprue, edhe gjatë jetës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. E bën hijretin, Allah ka përmenë në Koran, e bën hijretin Ebu Bekri radiallahu anhu me pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, edhe dimi që qafirat pa besimtarët i vërsulen për mas që ta mbysin, dhe e kanë dhonë, Një farë, si sot, i kemi do gjona kësisoj që ndodhën dhe më në dhe të na ka një herë. Shemull filanin për me asgjësu i kje 5 milion dolar. Edhe në atë ko është konë kësisoj këtë për nga merit Arisiram. Aj që në zemë të gjalla për të vdekur për nga merin Muhammedin, është konë që i ka do t'i ketë 100 deve. 100 deve si shpërblim. Aj është konë veç forma ju ka ndryshu tash. Se është konë aj edhe marët. Dhe kësisoj që afirat pa besimtar do në urdhën, që aj që e gjanë të gjalla për vdekur për nga merin tonë Muhammed në Arisiram, i ka 100 deve shpërblim, dhe i mësyhën për nga merit Arisiram. E dimi hënën shpele Ebu Bekri radhiyallahu anhu me për nga merin tonë Muhammed në Arisiram, të lodhër që të dë, të ras kapitën për jutimit gjatë, 500 km i ka distancë për Mekës në Medine. Jo, udhëtim si kurse na që udhëtojmë sot me automjet ose me aeroplana, apo ku ta dijon, po udhëtim ma shumë kam se sa, me ndër një mjetë dhe më në bartë si ka barë deri të veni tyne. Hynën në shpel, po gjithë herë ajo frigë e madhe Ebu Bekrit ka qenë për vetë Muhammed në Risram, jo për vetën e tina. Atër po hynën në shpel, po vinë që afira të afer, dhe Ebu Bekri po tutet, se më zvalë pe i zonë dhe më në gjallë, për nga merin tonë Muhammed në Risram bashkë me ta, i thotë ja Rasul Allahët në nëzunën, ndërsa për nga merë Islam i thotë, Ma dhanë nuk e bithë nejni Allahu thalithuhuma Thët që ta mërmenja Abu Bekr Thët që të dy kur janë Thët i treti është Allahu E Allahu i përmenin kuran ku ju thët La tahzen inna Allahe ma'na Mosu pikla, as mosu dëshpra, as mosu mërzit As një farfur me ti mosu sëngëltisën vetë vetën tonë Sepse fuqia Allahot është mas neve Allahu ne kemi me veti Ranën shpel që të flajnë, i tha për nga merë Arisram e Bubekrit, tha birë ti se unë për flaj, birë ti tha se unë ty për të ruj. Dërsa e Bubekri i tha jo ja Rasulë Allah, tha ti flaj i pari, tha unë dhe të ruj, tha ty. Edhe flaj ti për nga merë Arisram në komën e pastër të Bubekrit ra e qiti kokën e tina, pa pritë mas vjen një akrepe dhe kafshën e Bubekrin, sa që ja hjesh një pjesë dhe më në trupit tina, dhe i rjedh gjaku vazhdimisht për i trupit. Po pe i dhim të stë madhe, i pikojnë lët e bubekrit radiallahu anhu, në ftyrën e pejgamberit tonë Muhammed dhe Arisaram. Pasi që i pikojnë lët në ftyrën e pejgamberit dhe Arisaram, zgjohet Muhammed dhe Arisaram, kur zgjohet e shef e babekrin, thot ja, babekr, thot qka u bom e ty, thot ja, Rasul Allah, thot e erdhin e akrep, thot më kafshaj, thot po, pse s'ma prishe, thot gjumin, pse s'ma prishe, thot gjumin, Thot ja Rasul Allah, thot kjetu pushu e mirë, tha, nuk desha që ta prishi, tha gjumin ty. Dëmon edhe dhimëtën e ka bajt, pe i dashnist madhe që i ka pas dhe i pengamerit Arisiram, as gjumin nuk ja ka prish. Dërsa pengamerit Arisiram, asi që pos gjuhet, pe prek dëmon atë plagën ku ka pas me dërën e tina djath, sa që pe imbulluhet plaga e bëbekrit, pe indalet gjaku, si kurse nuk e ka, ka fshu e as gjumë maherët. Kjo është dhe bëbekri, që i ka desh pengamerit Arisiram ma shumë se gjdo kushin tjetër. Në fillim të shpalljes, muslimant janë kom pak në numër.
Dërsa Ebu Bekri është kanë i vetëm i cili ka insistuar vazhdimisht që dalin haptas, bojnë thirrje të qabja. Pejgamberi alayhis salam e ka pas situatën pak më larg, se ka njëherë du të më pa pak më larg, më menu pak më larg. Edhe gjithëherë ka honë Ebu Bekri pejgamberit alayhis salam, ja Rasulullah, dalëm, edhe të thrasëm njerëz të qabja. Qafirat, cilët kanë adhuruar idhuj, që i kanë pas 101.000 idhuj, do mon 360 puta, i në kanë do mon vendosër në qabe, dikush e ka pas atë zotin e dilit, dikush do mon zotin e hanës, dikush do mon zotin e fatit, dikush zotin e riskut furnizimin, varësisht se qysh i kanë ndërtu ata vetë, si kurse ka hanë Omeri radiallahu anhu në Saba, në mëngjes, thot i ndërtojshëm këta idhuj të në pej hurmave, ndërsa thot në këshëm u ndërtojshëm, thot edhe në këshëm, thot i hangëshëm zotat të në. Që si zotat shkanë adhuru ata, Ebu Bekri pe i thot ja Rasul Allah, dalëm, pe i thrasëm, që ta besojnë Allahën jo, ti që ndurë pe i putave, idhujve, cilë pe i adhurujnë dhe më vend zotit vërtet, dërsa pe nga mirar i sëram, e që të cënë të vazhdimisht Ebu Bekrin, thua që astral të diçka vetë nuk kanë qenë në atë kohë që i në konë musliman, bo në lëgari, një tube vogël, një tube vogël, dhe më onë një bashkësie vogël. Disa herë insiston Ebu Bekri deri sa pejgamberi alayhis salam kërkesën e tij ja aprovon dhe dalin. Dhe i thrasin besimin Allahun fuqiplot njerëzit. Kur dalin, fillojnë me grushtuar Ebu Bekrin. Edhe të gjithë sahabët e tjerë. Në mesin e tij edhe vetë Muhamedi alayhis salam. Aq fort e rrehin Ebu Bekrin saqë ja humbin vetë dijen. Edhe e marrin për srati asisuj dhe e çojnë te shtëpia e tij. Thuhet dikun është kanë kohë e drekës deri mas vaktit jacis, a i ka mbet një farfur me asi gjalla si vdekun. Petrah një stë malë që e ka marë prej anës qafira pa besimtarve. Kjo gjendje ka qeron, deri mas jacis dikun, baba edhe nana e ti të kryet e Ebu Bekrit, sytë mas pari kuri ka qelë, dhe që e ka pa nana dhe babën e ti, a dindi se qëfar është kanë dhe mon fjale e tina, qka ka ndodhë me pingamberi në Muhammed në Risiram. E ka harru vetë vetë në tina, i ka harru plakët e tina, i ka harru të ramjet e tina, i ka harru të gjitha ato që ja kanë bu qafirat, sepse ka jetu me diçka që shkon me amadhët e aj. Ka jetu me diçka që shkon me eshtrejt e aj. Ajo shkon dashnia që ka pas dhe i pengamerit tonë Muhammed dhe Risiram. Edhe qka i ka thonë, qka është bo, qka ka ndodh me pengamerit në Risiram, pe i thot nana e babë e ti se i ka pas qafira pa besimtarë. Thot po këshyre gjendjen tonë, thot se shkaku jatina, thot tërë gjendje ju të kësisuj, thot këtë rehë me ty që e more tash, thot pe i ti e kije, dërsa ti po pyet pra për ta. Thot vallahi nuk do të pushoj për deri sa, thot vallahi nuk do të pushoj për deri sa, nuk marr lajmë, thot edhe nuk e di se qka ka ndodhë me pejgamberin alayhis salam, se a kanë rehë ato, apo qka ka ndodhë me ta. Po qysh me marrë vesh tash? Atëheri thot, është një grua besimtare cila kam shef, thot imanin. Ebu Bekri thot, shkoni të filan gruja, thot aje e njef për nga mirë në Isram, thot edhe din. Në transmitim thot, ka qenë motra e omerit për mdoket. Edhe shkon të aje, edhe kur shkojnë të aje, i thujnë kësisojt, ka qu selam Ebu Bekri, po pyjt për nga mirë në Muhammed në Isram, se qka kanë dëllë me to, e kanë rejtë qafirat për besimtarët, ndërsa e është friguet që ka thonë, thë të nuk e njëf asë Muhammedin, nuk e njëf asë Ebu Bekrin. Ka onë pëqëm një të këshyri se kush është ai. Edhe marin e qojnë të Ebu Bekri i shtrim dhe monë shtratin e tina, sa që ftyra nuk ju ka ditë se ka qenë Ebu Bekri ai, qaqë shumë që e kanë rejë. Edhe kanë, kjo në moment që hënë edhe shef Ebu Bekri një anisë e kanë, dhe i malkën dhe monë qafirat pa besimtartë, prapë Ebu Bekri i pyët dhe i thëtë qka kanë dëllë me Muhammed në Risiram edhe kësajna. I thot kjo, ja, Ebu Bekri, thot shqiu, thot gjendjen tane, se Muhammed alayhis salam është në shemir. Thot vallahi nuk kam u qetsue, për deri sa, thot nuk e shëf për nga me në alayhis salam me dy sytë e mi. Qka bujnë e kapin për krash Ebu Bekrin, një pjesë në anë e majtë dhe djathën e leqojnë deri në shtëpine, Erkam ibn Erkamit, ku kanë qenë dhe më hëndë vendosën sahabite për nga me në alayhis salam, ku kanë mësu dhe më hëndë dinin e Allahot në njërë dhe më hëndë pësheftazi, dhe kësisoj duke që ndru aty Ebu Bekri krah për krahum edhe nana e ti me ta, edhe nana e ti me ta. Këtu shifet në diçka që do të nxjerrëm në përfitim të madh, se çka është domon elhimmetul alia që thojnë arabt, prekupimi domon i lartë një njeriu që ka jetuar me davetin, ka jetuar domon me islamin, ka jetuar me dinën e tina dhe ka dëshirë ajo të zbatohet në tokë. Krah për krahit u e quaj Ebu Bekrin
Po gëzohen sahabit se e kanë pas një birë të vogël të vendosën në shtëpinë Arkam ibn Arkamit dhe e kanë shiquar kush po vjen, se mos vallë po vjen ai farçafiri pa besimtari që do të kenë problem me to, pa në mënyrë që të para pregaditën këta, kur e shohin që po vjen Ebu Bekir radiallahu anhu gëzohen. Gëzohen se e din se çka kanë gjahë me to, çka kanë ndodhur. Edhe gëzohen, qohet pejgamberi alayhisalamun kom, hyn Ebu Bekir radiallahu anhu, e përqafon pejgamberi alayhisalam Ebu Bekirin edhe shtëngon shumë, e puthën ballë dhe fillon më qajt. Pejgamberi alayhisalam, sepse e ka desht, e ka pas krah djatina, e shtëngon shumë Ebu Bekirin. I thot ja Ebu Bekir, thot çka pas kanë bëu thot qafirat me ty, thot Allahu, thot u hakmer ndaj tyne. Pa ullin në hala, në kom, kër njëri jetën me islam, jetën me davet, ka dhe më onë prokupim të nalt, e ka dinin në shpijet edhe në zemrën e tina, dhe dënë mu jetësu në jetën e tim praktik, atëherë që ka i thot për nga meri të risiram, ja Resul Allah, thot me vetje këm nanën time, thot është pabesimtare. A i një të kuptue, në kom i ljodhe një raskapitën, dë veta të e majtë anash, për nga meri të risiram për përqafën për shtërngën, fjale e pare ti për i thot ja Resul Allah, thot nana ime është me muë, hala thot s'ka kalu, thot në islam, thot lute Allah, thot edhe thire bëni davet nashtë e pranë në islamin, kur jetën njëri me islam. Edhe nuk njeft jetërse përvec se islam. Atëherë për nga mërë e islam, aty për aty, ja paracet islamin anës tina, dhe dënë Allah jasë gjënën gjëksin, jasë budëm anë zemrën, edhe hynë islam në anë Ebu Bekrit. Hynë islam në anë Ebu Bekrit. Thud një transmitim atje tjetër vallale, kër e ka pranu islamin, dhe më anë baba Ebu Bekrit, radiallahu anhu, më zgabufshë. Kër e ka pranu baba Ebu Bekrit, radiallahu anhu, islamin, kër ja ka dhonë dërën besën për nga mërë të rejësiram, e ka thonë një fjallë të madhe, fillën më qajtë Ebu Bekri, thotë ja Resul Allah, vallahi nuk isha pas dëshirë më të madhe, bënë logari qatë shumë që i ka deshë për nga mërë në rejësiram, ka onë vallahi nuk isha pas dëshirë më të madhe, se sa më ndërë, thotë që migja jëtë, agja jëtë, më të dhonë dërën duke përqafu dhe duke pranu islamin. Dhe mon, edhe pse bab, e dimi daveti për nga mërë të rejësiram, drejtu e migjë stina që e dim se që farë forme, ka përfundue. Thot nuk isha pas dëshirë dhe qef matë madhë, se sot dora e mi gjestën më konë bi dorën tane, si kur se sot për taja baba im që hynin islam. Kjo është Ebu Bekir radiallahu anhu për cilin kanë folë, po edhe do të flitet derin ditën e kiametit për ta. Jo veç ka, që ka shumë gjari rëthtina. Faktikisht na duhet të mësojmi për një qëllim, që të mënohemi që jetën të unë të apërputhëm me tyne, që të marëm sim dhe rnek, sepse janë sim dhe shembul i gjall i cili duhet të jetësojmë praktikën të unë. Aje që ka dihet disa rase ma më rëndësi që me dëvërtet përfitojnë prej tina, thamë një trup të vogël i thatë. Mas dekës për nga mirë të risram, aje që a dihet mas miri dhe që mësuhet mas shumë të për Ebu Bekrit është qëndrimi tina, dhe atyne cilë dulim për i dinit, që e më hundë më në zeqatin. Edhe erdi Omeri të u konsultu me Omerin radiallahu, Omeri ka pas qëndrim tjetër ka honë, ata për dëshmojnë shahadetin, për pranojnë Allahën dhe për nga mërë në rejësëram, për mëhojnë zëqatin, për zëqatin për thujnë, ka vdek për nga mërë në rejësëram, na nuk kemi kujtja dhëmë zëqatin, për në regull, Allahën dhe Muhammed në rejësëram nuk për mëhojnë. Ebu Bekri i shkurt, Omeri 2 metra e gjysë e shkon njëri, 2 metra e gjysë, sa që thuët e shkon, a dini qysh, sa një deve, dhe më onë në komplis, edhe një njëri, dhe më onë hypën në ta, a që gjatë e shkon, dhe më onë Omeri. Edhe Ebu Bekri thuët e kapë, si së themi na për këmishe, e kapë Omerin edhe ullë pështë, i thëtë ja Omer, thëtë para islamit, bajagi e koni farë, këtë gjaj furt e konë, dërsa thëtë tash mas islamit, thëtë po dëpsuhesha, thëtë vallahi këme luftuhët se cilin pre atyre i cilje më hënë zëqatin. Thëtë dhëtë a luftoj, thëtë derin pikën e funit. Thëtë a qita shtëtë për mblikë shtu hësha. Edhe me jeri, s'ka qare, po, ju bashkan gjitë dhe më shkuë. Për ata dhe më hënë kanë gjarit shumëta, njona pe atyre është edhe rasti. Ka funi jetës të bubekrit radiallahu, ja afrojnë një gotë me uj dhe me mjaltë, ja përzinë. S'ka më pengamera risëram, përdojnë mjaltën se asherim. Për jo, mjaltën ka njëherë se na e hajmi, për duhet me përzi me diqa, me uj, ose me tamel. Edhe ja afrojnë Ebu Bekrit radiallahu, kur ja afrojnë Ebu Bekrit radiallahu, edhe fillan me quët e nalt, e fillan më qajtë Ebu Bekri. Edhe e heqë gotën prej gojës tina,
fillojnë me qajt krejt pranishmet që jenë kanë afër tina. Pra për herën e dytë kanë deri sa të lodhët mirë, tonë kanë ata prezent që jenë me ta. Masa nena, pra për herën e dytë e afrën të goja tina, pra për së mundet me quë. Pra për dëmë hëmë fillojnë me qajtë. Qajnë të gjithë, deri sa lodhën mirë. Masi që pushuën, mas herës dytë, njoni për i të pranishme për i thëtë jabë bekër, a bënë me ditë se qka është puna jote. Pse në ashtyne, pse qajtë e të edhe në ashtyne neve që të qajmë, thëtë qka është bëthët me ty, thëtë më kujtu, thëtë në ndëdhi, thëtë me për nga merën të në Muhammed dhe Riseram. Thëtë qka ishte ajo për i kalëzën e bubekri, për i thëtë isha një ditë thëtë për nga merë dhe Riseram, thëtë dhe për i afruh në Muhammed dhe Riseram, dërsa Muhammed dhe Riseram thëtë për më refuzën, për më largën, thëtë unë afruhë e shajmë thëjke ik, largëhu. Thëtë u afruhë a herën e parë, thëtë prapë më tha, largëhu. U afruhë a thëtë herën e dytë, prapë thëtë më largëj, u largëhuva. Thëtë mas një kuhë, prapë shkuva për herën e tretë, ula afer për nga me të Islami, thashtë ja Rasul Allah, qka kanë ndodhë me ty, unë e erë dhe herën e parë më largëhuve, herën e dytë më largëhuve. Thëtë ja Aba Bekër, thëtë nuk të largëhuva, thëtë ty, thëtë për merë dhe dynjaja, thëtë edhe më folje. Thëtë ato e refuzova, ato e largëhuva. I thashtë ja Rasul Allah, për qka të thëtë dynjaja, dynjaja thami thëtë dhe fjallë. Apo punon për muë nëse dënë më t'i dhonë të gjithat mirat e dynjas. Që të më uboj për hershëm, sigur se shejtani që i ka honë kujna, Ademit Arisiram, kuran atje, kur ja ka bodo më onat të cytjet që Allah ka nëzirë për i gjenet të ka qitë me jetu në tëk, kur i ka honë shejtani që i ka honë. Allah nuk ta ka ndalu këtë pëmë përvec se që mos të bohësh dhe më honë i për jetëshëm, i për hershëm, që mos të ketë fund dhe më honë kur jeta jote. Asisu edhe në këtë rast, dynjaja për i thot për nga mirë të Arisiram, do t'i kesh të gjithat mirat e dynjas, do t'bohesh i përhershëm kur nuk do t'vdesësh, a do t'punesh për muë. Thot ato e refuzova. Thot ato e refuzova. Asajna i thash largëhu, jo t'yja Aba Bekër. Thot po qka të tha tjetër dynjaja, ma tha një fjallë të atranë. A jo nevena për ketë. Për ata e ka bu që më qaj do mone Bubekri. Thot të më tha dynjaja kësisoj. Për i thot për nga mirë Islam e Aba Bekrit. Thot ja Aba Bekër, thot kësisoj dynjaja më tha, i vetëmi i e tja i njeri që ka më shpëtue, pa e në nështruhe, edhe a i cili nuk ka më punu për muhe, se se cili që të vjen pas dekjes tone, kam me në nështruhe dhe ka më punu për muhe. Në fjallë e ronë. Për ata thot e Bubekri më boni që më qajt kjo, edhe ju ka lëzua dhe të reguva juve. Për ata e Bubekri dhe më njëri madhë, njëri jashtë zakënshëm, njëri që ka jetu me pejgamberin Arisiram, njëri që ja ka kushtue krejt jetën e tij në dinin të Allahut, njëri cili ka garuar në punë të mira të hajrit, në ato që Allah e ka thirrë, një nën pej lufta pejgamberi Arisiram, ju thot sahabive tina, thot kush ka mundësi leta ndihmon thot luftën në rrugt të Allahut, dhe se cili do më honë në vetën e tina, dën më pru diçka që me ndihmue, të më ndinin e Allahut, fjallin e Allahut për me ngrit. Edhe Omeri, gjithherë kam bo gara, po e kam pa Omeri radiallahu anhu që Ebu Bekri është një kalibri pak më të madh se saj. Edhe sotë që kanë garuar punë të mira në mes veti. Po e ka pa që në shumëtën e rasteve, nuk kam ujtë më ju afru Ebu Bekri radiallahu anhu. Edhe tash për nga Omeri, Islam e boni thirin që të ndihmuhet lufta në rrugt Allahut fuqiplot, edhe Ebu Bekri e ka vendosë me onë diqka për hitë Allahut. Edhe Omeri ka vendosë, po e ka thonë një fjallën vetën e tina Omeri, thëtë kësi heri dhe ta kaljoj, u Ebu Bekër, dhe më honë në punë të hajrit dhe të mira, po jo valla se i kalibri tjetër u konë Ebu Bekri, me gjithë dashnin që e kemi nda i Omerit. Edhe që ka bohet, Ebu Bekër adjallan hushkën të për nga Omer e Risram, Omeri ka vendosë që gjysmën e pasunis me adhan për nga Omer e Risram, ndërsa Ebu Bekri krejt pasunin, thuhet edhe kafshatën e gojës të funit që e kam pasë në shtëpinë e tina, e kam marrë dhe nuk kalon në shtëpinë e ti dhe ja qënë për nga merit Arisiram prehnin e tina. Dhe i thot ja Rasul Allah, këtë jenë për luft në rukët Allahot. I thot për nga merit Arisiram, thot ja Aba Bekër, thot qka i leh familjes tonë, thot ja lesht të Allahën, thot edhe për nga merit Arisiram. Do mon shifet se sa kanë sakrifikue, shifet se sa kanë ngaruën punë të mirat hajrit, që Allah më koni knasin me ta. Jo rasish një dit, kur të bohë të e për në kalëzëni. Një dit, njënën për i namazëve, shpesher për nga mirë, Arisirame ka pas zakon, që është këthy me ftyr ka sahabit e tina mas namazëve, dhe i ka pyet ka një herë sahabit e tia ka pa dikush dhe një andër, apo ju ka të treguë diqka. Dhe një dite,
Për nga mërë e sëram për i pyët, sahabit, dhe për i thot, kush për i uvesët ka vendosët ma gjiruën. Edhe ra gënë mërë, thot ja Rasul Allah e shëndërën, së thotu ne. Thot ja Rasul Allah thot vesa u qumë, thot për i gjumë, thot murëm abdes, thot gjëllitën në gjemi më ardhë, thot nuk kemi vendosë. Për nga mërë e sëram, para se më pyët, në fund atje të gjemi së për qëndërën e bubekri, po atë une ja Rasul Allah. Masane i thot për nga mërë e sëram, kush ka vendosë për juve, se kush ka dhonë sadaka, thot për juve, pa mërë për qëndërën, po atja Rasul Allah, thot vesa u qumë për i gjumit, vesa më urëm avdes, thot drejtën gjemi erdhëm, me falë namazin, s'pa të mundësi më dhonë sadaka, ndërsa e bubekri ka funi i gjemi, së të une ja Rasul Allah. Masane i përpyt për nga mërë e sëram, për kush për juve, sot ka vizitu ndë një të smutë, Po mërë ja Rasul Allah dhe sa u qumë për i gjumit murëm avdes erdhëm në gjemi me falë namazin nuk patë mundësi me vizitu asë një të smutë dërsa ka funi i gjemis për që ndërë në bubekri për atë unë ja Rasul Allah. Për nga mërë i prapë për pyëtë nuk për mjaftën me kaqë për hëtë kush për i juve sot ka vizitu se ka përci ndë një gjenaze dherin varën e tina dërsa dërën për që në mërë i për atë ja Rasul Allah dhe sa u qumë për i gjumit murëm avdes drejtën gjemi erdhëm nuk patë mundësi me qumë për cim ndë një gjenaze ndërsa ka funi i gjamis për që ndërën Ebu Bekri për hëtun e ja Rasul Allah për i thot për nga mërë a.s. Ebu Bekri të regëna se qysh thot ja Rasul Allah thot prom thot vendosa që për ma gjiruesat ja Rasul Allah prom ndëgjova që Abdurrahman ibn Aufi ishte i smur thot dhe të ardhë në gjami kisha ku thot dhe shkova hina dyda kik qysh dhe imina e pashtat dhe dola thot sa da këshysh dhe thot ja Rasul Allah me vetë thot e kisha në tru shqim thot ndur e pashtat në lëp thot në mëngjes sabat të lyp thot dhe jadash atina thot e gjenazën qyshe për cilë thot ja Rasul Allah thot i pashtat disa njerës të shkuve me një tabut të vequve dhe mon të vdekur në ty në gjerë në varë thot edhe une ju mësyna mas tyne thot edhe e për cilë a gjenazën thot edhe mas anena erdha a dini cilë namazë ku namazë i sabat ku namazë i sabat dhe mon krejt këtoj ka kryje para sabat që ka thotë në fund për nga mërë islam e rejtë gjokë si në tina dhe thot elhamdulillah që Allah më ka quë kësi sahabish më ka quë kësi dhe më ndih maqarë se gjdo për nga mërë ka pas ndih maqarë të tina Musaj e ka pas Harunin Isaj ka pas ata havarajun të vetë që jenë përmendë më në Kuran gjdo për nga mërë i ka pas dikën Ibrahim e ka pas Ismailin dhe më në Isakun kësi soj Allah i ka ndihmu Shajbi dhe më në kësht Jusuf që i ka ndihmu dhe më në gjdo për nga mërë Allah i ka quë dhe ndih maqarë të tina dërsa ndih maqarë të për nga mërë të unë Muhammed dhe Isram i në konë sahabit të tina e në mesin e tyne i pari kësht Ebu Bekri radiallahu edhe për përfundoj me qëtë funit Një ditë për nga mërë al-Islam prapën në gjambi se ka që atë flitet lidhje me këtë njëri që përham duhet më ju këthyje jetës tina, më marë mësim për tina shumë. Saj që merë mësim për tina nuk ka më hupasën këtë dynja, asën buëtën tjetër. Një ditë për nga mërë al-Islam, masi që për falin prapë namazin për këthejhet me ftyrë ka sahabit e tina, edhe për thretë dhe për hëtë ku është Ebu Bekri, ndërsa Ebu Bekri për qohët dhe për vendosë të anën e djathë për nga mërë të al-Islam. Petrat dhe pohat ku është omeri, po qohët omeri dhe po vendoset, anonën e majt për nga meri të risiram, pe kape nga meri risiram e bubekrin me njënën dëvër, pe kape dhe omerin me anën e dëvërës tjetër, edhe pe ingrit dëvër të naltë edhe pohat kësisoj dhe dalem qëtë e tre para Allahu ditën e gjykimit. Kësisoj thot qëtë e tre dhe dalem para Allahu të ditën e gjykimit. Allah ja më nësej që më konën këtë dynja zbashku, ja më nësej që më konë edhe njëtën vërreza kushtimish zbashku, dhe një vend varosën zbashku ja mundësëj që Allah më konë edhe në botën tjetër në gjenet që të tre për menjëherë zbashku sepse po atë për nga mejër al-Islam që të tre do të dalën para Allahu ditën e gjykimit e nuk do del para neve kur kushi e me ta do t'jem une Ebu Bekri radiallahu o mejër radiallahu Allah që ufti knaqen me ta isha Allah në bëm për atyne që me të vërtet marëm sim për jetës tyne sepse jetë atyne do mon është dritë nur për neve Na jemi të urnum edhe për nga mërët a risëram që të marëm sim për i tyne, të marëm sim për i tyne, të ndjeqëm simet e tyne, të praktikojmë veprimet e tyre njëtën tonë, në mënyrë që dalën faqebardë, në mënyrë që takohëm ditën e gjykimit me për nga mërët tonë Muhammed në risëram, në mënyrë që takohëm në gjenet me për nga mërët në risëram, që takohëm me bubekrin radiallan hu për cilin falem, që takohëm me për nga mërët në risëram spari që duhet të dojmë shumë, që takohëm të ndëgjojmë zonë në pejgamberit alayhis salam, të dimi se çfarë zoni ka pas,
që ta shohim pejgamberin alayhis salam se çysh duket. Bolle kanë përshkruajt ata që kanë jetuar me ta, po nuk mjafton vetëm përshkrimi dhe leximi që e bojmë, po edhe përjetimi që duhet ta përjetojmë botën tjetër. Inshallah Allah na bën, na mundson që mu takojmë me pejgamberin alayhis salam, me pa Abu Bekrin se çysh duket. Me përqafuar Abu Bekrin, me shtërngue. Monai shtërngue duart me ta, me përqafuar, me puth Abu Bekrin, për cilin domon e dojmë. Sepse ka thirr pejgamberi alayhis salam që ta ndojmë dhe ka thirr pejgamberi alayhis salam që ndiejmë mësimet e tyre, ti praktikojmë në jetën tonë. Na bëni halal se asgjatëm. Walhamdulillahi rabbil alamin.